bie Peshqiri tek saluan me Lisin. Ditën e sotshme, Meri dhe Lisi kanë vendosur që të argëtohen me njëri tjetrin duke luajtur. Teksa Meri po kërcen, asaj bie Peshqiri, por për fat mirë ajo ka pas veshur kostumin e plazhit. Përveç debateve, Meri i ka dhuruar momente argëtimi shtëpisë dhe Lisi është personazh karizmatik që hyri brenda me batuta dhe duket se këta të dy personazhi japin pozitivitet asaj shtëpie.